I-am duke koncentrua në faktin që kjo gjykatë është monarhi. Për të rruat në imat ti dokazi se doki. O tome bi moralo da se priče. Celokupan sud je osnovan na osnovu izveštaja Dika Martija. Optinici ima zapravo drugačiji ugao. Qatë akuz është ljarë gasoj për cilin është krijuar dhe ka filluar. Nema velike očekivanja zapravo da ova optužnica može da dovede do pravde za žrtve. Është fakti që ka kalu një kohë shumë gjatë. Dakle, on je formiran da bi se time bavio i čini se da dosta napora uložio da napravi optužnicu i predmet. Gjykata goditi me rastetet të mdoja dhe të nivellit të nalt dhe normalisht që janë sensitive. To će biti jedan jako bolan proces.